infekturve me COVID-19 që po kërkojnë hospitalizim në spitalet regionale të Kosovës, por edhe në klinikat COVID të QKUK-s, ka bërë që Ministria Shëndetësisë të ngrejë alarmin për shtimin e kapaciteteve të reja spitalore në për komunat e Kosovës. Komunat tashmë i kanë identifikuar hapësirat se ku do të mund të trajtoheshin pacientët e infektuar me koronavirus, në rast se do të rriten kërkesat për trajtim mjekësor. Shifrat e larta të vdekjeve e të infektuarve po vazhdojnë derisa po rriten edhe kërkesat e pacientëve për hospitalizim. Ky fakt ka bërë që Ministria e Shëndetësisë të ngrejë alarmin për shtimin e kapaciteteve të reja spitalore në përkomunat e Kosovës, të cilat tashmë kanë identifikuar edhe hapësirat se ku do të mund të trajtoheshin pacientët e infektuar me COVID-19. Palestra sportive e hapësira brenda qendrave të mjekësisë familjare janë vlerësuar se plotësojnë kushtet për të vendosur shtretërit, por sipas ekspertëve në këto hapësira të improvizuara mund të ofrohen vetëm shërbime ditore për terapi, por jo edhe kujdes të avancuar spitalor. Gjithsesi, i kemi planifikuar edhe i kemi thjesht me katër menaxhimit të rrezikut të rastë në këtë vijë deri te rritja e fluksit të pacientëve që kërkojnë ndihmë për të infektuar me COVID. Atëherë është shërbimi maternitetit, të cilin edhe më herët e kemi shëndruar komplet në ambulancë COVID. Hapësira për trajtimin e pacientëve me COVID-19 është paraqarë të bëhet edhe kati i dytë i qendrës së mjekësisë familjare në fushë Kosovë. Qendra e mjekësisë familjare kati i dytë, i cili është momentalisht ka qenë i pashfrytëzuar, tash atje kemi organizuar domethënë hapësirat, i kemi vlerësuar dhe kapacitetet për shtrim të pacientëve, mirë po për qëndrim ditor, domethënë për me marr terapinë. Gjakova ka propozuar dy hapësira fushore ku në rast nevoje do të mund të vendoseshin 100 shtretër. Kemi dy propozime: sala sportive Shani Nushi dhe sala sportive tjetër e Fakultetit Edukimit Femi Agoni. Është paraqarë të vendosen diku në 100 shtretër. Dy palestra të tjera, por të shkollës fillore, ka paraqarë Gjilani të shëndrojnë në hapësirë ku do t'i ndihmonte të infektuarve me COVID. Sipas kërkesës së Ministrisë së Shëndetësisë, ne si komunë, si shtab emergjent, bashkëpunim me qendrën kryesore të mjekësisë familjare, i kemi identifikuar dy hapësira që janë palestrat sportive të shkollave të mesme. Njëra është shkollës mesme Marin Barleti, tjetër shkollës fillore Filami Allahi. Vetëm këtë të shtunë, Kosova shënoi edhe 21 vdekje të tjera, ndërsa 1278 persona u infektuan me COVID-19.